Banorët e qytetit të Fierit kundërshtojnë punimet për rehabilitimin e rrugës Xhoxhi Andoni në këtë qytet. Sot ata janë përplasur me punonjësit e bashkisë, pasi sipas pretendimeve të tyre po u dëmtohet prona private. Teksa penguan fadromat për të vijuar punimet, banorët deklarojnë se janë pronar të objekteve në atë zonë, të ndërtuara që në vitin 1920. Nga ana tjetër, drejtoresha e përgjithshme e legjislacionit pranë bashkisë Fier, Esmeralda Kaplanaj, shprehet se fadromat ndërhyjnë për të prishur rrethimin e banesës së një qytetari e cila është pa dokumente. Konkretisht dhe saktësisht familja Xhafaj, familje fiorake, në lidhje me pasurinë që ata pretendojnë, nuk disponojnë dokumentacion ligjor pronësie për të vlerësuar, nuk përputhjen me procedurën.